në traditën më shumë se 10 vjeçare të këti komiteti, në fund dilet me një deklaratë për bashkët. Dhe në këto 13 vjetë, sa ka pasuar komitet, pak të në samun e mbajmën, nuk ka votim, por ka konsensus. Ose ka deklaratë për bashkët, ose nuk ka. Ka rase ku kemi arritur, ka dhe shumë rase tjera që s'kemi arritur do të bjem dakord për një deklaratë për bashkët. Në këtë rast, u hodhë në vot, kur në fakt në vot nuk është edhe ndonjëherë, sepse konsensusi nuk është vot, deklarata është për bashkët kur dhe opozita bje dakord me të. Nuk morën parasysh, votuan kundër propozimeve tona, që lidheshin me zgjedhjet, me luftën kundër kultivimit drogës dhe krimit, problemet e dekriminalizimit. Dhe kjo sodhi pra mos arritjen e një deklarate të përbashkët, pra është një deklaratë e njërës palë. Kjo është një përpjekje për të krijuar një imazh sikur ka qëndrime të ndryshme në Partinë Demokratike, absolutisht jo, nuk ka asnjë qëndrim ndryshëm. Amendamentet tona u votuan edhe nga zonja Bregu. Amendamentet e opozitës u votuan nga zonja Bregu, që tregon shumë qartë qëndrimin e saj. Kjo është një përpjekje thjesht për të krijuar, për devijuar nga tema. Ne kemi votuar paragrafin e parë ku qëndron pikërisht deklaratë e hartuar nga ata që votuam dhe ne, ku thuhet mbështesim plotësisht integrimin e Shqipërisë kur të plotësohen kushtet në fushat kryesore, në pesë prioritetet dhe këto kushtet jenë të pakthyeshme.